Erna, si mendoni pse është rritur numri i divorceve në Shqipëri? Për ekonominë më tepër ndahen njerëzit, se ekonomia është shumë keq këtu. Edhe ndahen, edhe ikën, diku shkon ande e formon jetën, tjetri ngelet këtu. Femrat e pësojnë gjitha. Ekonomia është kryesorja. Pse ekonomia? Ekonomia se pasojë të para do të jesh me gruan dark. Ju e sa vite e martes keni? Unë i kam martuar, gjithë kam nebër. Ju juve vetë? Unë kam 60 sa vjetë. Përsa këta të rinë të sërinë as... Ashtu si që martojnë, ashtu si që martojnë, ashtu si që martojnë, ashtu përfundojnë. Dhe të një po thoni që njohjet, si që janë bërë këto vitet e fundit, nuk janë të duhurat për të zgjatur një martesë? Njohje që ti shërbejnë familjes të shëndosh, janë njohje kalimtare. Ndikon dhuna që tregojnë burrat ndaj gravet, një ndikon ana ekonomike, dy... Ka dhe arsye të tjera pasaj që i din vetë ata. Jo sekret e familjar. Jo dhe vetë sa vite martes keni? Na 68 deri tani logaritë, sa jam 50. Por që të ju nuk kanë dikuar asë dhe një nga këto faktore që, që përmendet për të prishur martesin? Që ne të prishet martesa, ku familja duhet jetë e shenjë. Ekonomia ka qënë, ka qënë me mirë atere, se sa... Se sa në kote e sotme? Dhe jo, ne e planifikojmë edhe në atë kohë dhe sot, sa do shpenzojmë gjatë ditës, sa për shkollimin e fëmijëve, edhe ka mirë kuptim. Ekonomia, ja, është asin gjithka. Vetëm ekonomia, po kjo e me anticipimi i grave, që gratë janë bërë më independentet, pavarra ekonomikisht, më moderne. Më moderne, më mendje më dhaja, më qatë dhe mund për të. Mundje më dhaja, po pse mundje më dhaja janë bërë? Mendoni se është më mirë që gruaja ka arritur në këto kohë që të emancipohet edhe të modernizohet? Tu rrite më shumë tu hi vetja më qef. Po ju në ato kohë pse ishit më ndryshe nga këto femrat e sot? Edukat tjetër kemi pas, na kemi pa kulturë tjetër, edukat tjetër. Ju mendoni se keni qenë më mirë se femrat e sot? Ne, po kena qenë shumë të edukuare, shumë me. Po pse këto të sotmet janë të pasjellshme, të pa edukuara, të pa kulturuara? Edhe ka. Ekonomia, ndoshta morali janë në shumë faktor. Dy faktor. Ekonomia është kryesore. Ekonomia. Ju me sa vite keni martuar vetë? Unë? Unë jam 85 vjeç. I kam marrë unë dhe dyra dhe mija. Po, çfarë kam bajtur gjallë martesën tuaj? Sinqeriteti, dashuria, respekti. Po e pse ekonomia atëherë ka qenë më e mirë se sa? Më ka qenë më mirë. Ishim të rënë punë. Po dini ti ta menaxhoni. Atëherë kemi qenë të rënë punë edhe hyjën në punë, dilën pension në punë. Jeta e çfrenuar për emancipimi po thua. Po, emancipimi plus ja ana ekonomike ka të bëjë shumë. Plus pasaj edhe karakteri si janë njoftur mirë kur janë bashku. Po ekonominë kishit më të mirë ju atëherë që po thua ekonomia është një nga faktorët? Nuk e kishim më të mirë ekonominë atëherë, atëherë ishin gjithë lloj. Ndërsa tani ka lindur dhe cmira, kush ka më shumë e kush ka më pak. Mos marrveshja. Mos marrveshja tjetër? Tek njëri tjetri. Se ka mos marrveshja? Ekonomia. Se ju gocët të reja keni qift rini, mos punoni, kështu që pastaj? Jo, në fakt, gocët, femrat janë emancipuar, janë bërë më të pavarura ekonomikisht. Mendoni se ky është një faktor? Në atë kohë po femra ishte pak e varë si të thuash nga buxheti i partnerit. Po pavarur apo janë çik dëmbele, po nuk kjo. Janë dëmbele, a? Po. Presin nga burri. Po femrat e sotme pse se kanë? Sotme. Se vrasin mendjen. Shumë faleminderit. Vetëm juve do të rini vetëm shpirtin të pavarur nga asnjëja dhe kjo është.